S'është e bardha, po. Jo e bardha, nuk është ajo dhia që ka pjell. Po ishte, po më duket se nuk ke. Është e mielur apo është apo është e injtur? Është e injtur. Atëherë duhet miel pak ose me qen, se kanë mundësi me ashtu me a dili ta mielni ju? Dhin. Sa pak, sa për t'ja boshatis, atë, nuk po them shumë, po, sa për t'ja t'jeni mu kecat. Yes. Okej, okay, po doni dersa të marrë, unë vazhdojni ma të, nëse jo, më prisni yes, mua, yes, si ta, yes, si ta menoni. Ha, e kërë vogla e bëjmi bja. Po, të kova tjetë. Okay. E keni më letë, sepse e ka gjinë më të mlej. Lara, vetëm dyra pak, Lara. Ha. Sa, nuk mundim me talon pa mjë. Ta mbush pak më këta. Aje i edhe. A, mo. Mm. Ajde. Sa jam e intur asaj. Lëgji, brënda, brënda, bjullet, brënda, brënda, se delë kë. Letë dalë, pa, lejë mu, pa, se s'ku dë shkë. Ajde. Ma mba pak, a, ditëm... Ma mba i të fanë. Jo, jo, këto, kje? Ah. Prit. Pa pak. Nështë trembur. Hajde. Sa të kalën nga nga tjetër. Bravo. Hajde se mbaj unë tani. Do kapët nga... Aha. Jo, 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 jo. Hajde, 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 hajde. Hajde. Unë këtë të shqyt qa. Ej! Hajde, hajde. Se bohet kështu. Ej! Ndire! Ja, më këllëshu. Ok. Ndire! E ka me fjallë, jepi fëllë. O moj vi bukuroshe, ndire qumështi. Si laroshe. Hajde se kemi nevoj për qumështi. Të ndemoj. E nga njana nuk e qitë. Dhe t'ja ndjerim se prandaj s'ha njëri. Moj. E c'moj. Liruaj e vetën. Sa e rritë të legjenë? Veje që kecin ati. Veje që kecin ka jacicat. Kjo që zde? Po, ke tjetër. Adi këtu, adi këtu. Adi këtu. Duket se kjo është ai përtaci. Njëri është përtaci. Prit, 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 moj. Nuk e ndirë, minjone. Ma le i sekund. Tidrën po. Jebi një këti, përvoje, ose, ha, ndroni. Hajde. Hajde, ua, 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 ua. Ja. A e ta, ajo andej, nuk dej. A, okej. Okay. A, bravo. Po përvoj me, bëjnë me grushtë, se shus. A dhe mbaj. Okej. Okay. Dërdi. Kullë, kullë. Ma. Rimoj.
tani nuk nxjerr tjetrën? Jo, me njërën po provoj. Edhe tjetrën nxjerr, po. Gjelsa të mbaq. Kujtës nga mbrapa vetë. Ja, ma shë zgjumë. Ma lejë se vendë. A, mo i vi. Se të kena në gjithë kohë që të pa. Të pritë. Në gjënë zhumë. Ha? A të gjënë zhumë? A, dhe që më shtitë. Ciao, ciao. E, ti abbiamo liberato le tete, perché ce l'avevi piene di latte. Tush. Yes, yes. Po po ju shlirum. Jebi ta shi. Bravo zama. Kjo lozi është bërë legion fanë. Aha. Po di që kemë në energi. Ti fusim po? Po. Ja. Hadi. Vetëm zirë ja. E ke putu mena. Ja, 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 ja. Hajde. Dale. Kujdese, kjo del prap. Ikani, ik. Ikani, ikare. Ka që në zonë. Hajde. Këtë si le lozi. Po, vuni që ka to, më le unë. Jo, jo, do fësëm dhe kjo. E, po, do më dal prap kjo. Kjo, i zonë. Oh, lozi. Hape, hape, hape. Hape, se do rrje unë fu tjetërën të. Hajde. Hec ti, hec. Hajde. Hec. Hec, super.